Futëm një lokal, unë zora telefoni dhe po gjeroja. Kartë një gazetari të kisha vendosur të qafa. Dhe ja si e putëm, ja si s'ka ngellu ma tërhëqen, kapën telefonin, ma hukën për toke, më mendi që unë të tova të morë telefonin, ato më goditi me qitë të automotikut në kom në majtë dhe i radhe karikatorja kur. Erdi një tjetër, atë tjetër nuk ka parë vetëm pa godit pas kurrizit duke kama, tani po i gjejti Emil, se për momentin nuk i gjejti Emil, veç që i fsha një gocë, vajza, si i bite fugonit të policisë pas, dhe morën, ma kanë morë komplet regjistrimin që ka pas telefoni, ato kanë morë. Telefoni është me kod, po ato telefoni ma kanë morë. Jo, a kanë thyt celular? Nuk e di, se i karoa më shkel në karoa, duhet që të thia, ata kanë morë telefoni.